Vetëm pak ditë pas miratimit të buxhetit për vitin 2020 në kuvend me 90 vota pro, eksperti ekonomist Adrian Civici e shikon me skepticizëm nivelin e rritjes ekonomike të parashikuar për vitin e ardhshëm. Sipas tij, e vetmja mënyrë që rritja ekonomike të arrijë në 4% është nga mbledhja e sa më shumë të ardhurave nga ndihmat dhe donacionet. Nëse ka një faktor që mund të realizojë rritjen 4%, do jenë gjithë ndihmat dhe të gjithë donacionet apo financimet që do bëhen për eliminimin e pasojave të tërmetit. Natyrisht duhet bëjmë një dallim midis rritjes ekonomike si shifër, që mund të jetë 4%, dhe efekteve që ajo ka në eliminimin e varfërisë, në shpërndarjen e mirëqenies që vjen nga rritja ekonomike. Civici shprehet për Report Televizion se duhet bërë një rishpërndarje më e mirë e fondeve tek qytetarët dhe në rast të rritjes ekonomike të jenë ata që të përfitojnë të parët. Sepse në vetvete, sa më tepër ti bën shpenzime, natyrisht rritja ekonomike rritet, por kur këto shpenzime nuk përkthehen pastaj në mirëqenie ose nuk rishpërndahen qoftë nga pikpamja territoriale ose nga pikpamja sociale të shtresave ndryshme në mënyrë më harmonike dhe më të barabartë, natyrisht që efektet e rritjes ekonomike nuk janë tërësisht ato që priten. Ndërkohë sa i takon faturës së dëmeve të tërmetit të 26 nëntorit, ai sqaron se është i pranueshëm një borxh i ri i përkohshëm për të kapërcyer situatën. Situata e pranon si zgjidhje edhe një borxh të ri të përkohshëm, natyrisht me detyrimin që të përdoret absolutisht në ekonomi dhe në eliminimin e pasojave të tërmetit dhe jo të shërbej si një valvul për tregulluar shpenzimet korrente ose elemente të tjera të kësaj natyre. Në buxhetin e vitit 2020 në programin e rindërtimit janë përcaktuar 20 miliard lek, ku 13 miliard janë nga buxheti i shtetit dhe 7 miliard nga donacionet, po ashtu 1 miliard lek është parashikuar të përdoret si bonus qiraje për familje që do të akomodohen në apartamente me qira.